Me të se para se veç po të kallëzoj që shumë i pabesë të kë Fatmir. Fatmir, nuk bën ti që je atë për që je në burg, më bon me lapera, me semin, me sem Duboj, me klëshora, me Aronin, me bo me kurva, me Tom Kasho, hajtë shkoni njerëz, me bo këti film, o Fatmir, sa more. Mo Fatmir se ka zot, mos ja qitë zonin e zi me lapera, nuk jem paret kurgjë, mos u shit, mos e shit bëthe Fatmir. Fatmir, nuk shitet bëtha, mo, i rri burr, je hi në burg, rri burr atë në burg, mos e shit bëthe, no Fatmir. Fatmir, mos e kishim njerëz që të mujnë, edhe morë me ditë njerëzit që bën ti. O morë, shumë morë me ditë që bën njerëzit ti. Mos e shit bëthën. E unë të kom dhonë buk, unë të kom bo të famshëm, unë të kom morë në TikTok, unë të kom dhonë tëna. O shumë marrije madhe ti mi bo këto sene të Rasim Avdyli. Të kom një mund si vllon tem, ku të kanë rrejt ty në burg, unë e kom kajtë si thmija. O marrë me këshyrë me kasirat një vllash tonë shqiptar. Me këshyrë me kasirat shqiptar o shumë qëna, shumë morë. O ka zot, e për ata mose nuk keni bo mirë. Nuk keni bo mirë se një qasi shlagi ka mujtë më lonë dekt. Si u hojnë atë rrogoqat, për me këshyrë një vllot t'juve me kasirate, me rrej. O shumë keq. Po, sa problem se ka zot, për të tonë ka zot. Monën men që për thëmë, hajtë, hajtë se, këta kështu është ishi best friend, këta shoku të rrej, kështu që bojnë për pare. Po ti Fatmir që i bën për pare që kështu se kom ditë. Se kom ditë që ti më nush ma fut Rasim Avdyli që të ka dhonë buk i shkreti. Të ka mojt Rasim Avdyli. Të ka nimu pa hile pa sherr Fatmir. Fatmir je në burg për diçka me vlerat mloja, shkon e merresh me drogagji, me një që shesi femna. Për mja fqinon shqiptarëve, Fatmir është shumë marrin që bën. Ki shumë shqiptar që të nimoj, Fatmir, mbledhi ment, se nuk ka kur vonë. O shumë marri e madhe që ti bën. Për me këshyrë, me unë shqiptar, me kasirat shqiptarët. Me bondat TikTokët, kriminela TikTokët, nuk më atë fama me zërë. S'ta ka dhonë zoti, s'kem që të bëj. Një muj njerëzit shumë përfiton boll. Rrimi që ata që ki, rrimi që atë kafshat, mos e pështill, mos bë marrina Fatmir me dalë zoni i zi. Mos bë marre Fatmir. Fatmir o marre që ka bën ti. Më më kishar marre për që jeti në burg, me nek me tëli farë laperi, me rrugoqa, me njerëzit që i kasirate shqiptar, rrejnë shqiptar. Si jo ti mi bo këtu sene, mi bo filma. Ti e kishe një njerëz që shku me mbrojt popullin shqiptar, po jo mi javë unë shqiptarëve. Me kasirat shqiptar. Me rrej shqiptar. O marre burr. O marre. O marre një njerëz që të ka dhonë buk, një njerëz që të ka një mund si vllon e vet. O shumë keq Fatmir, shumë keq. Shumë, shumë, shumë keq është. A do dok mirë që ta shumë vllon të në spital. Do dok mirë një njerëz që ke hongër me to, të ka një mund një njeri, me po vllon të në spital. Do dok mirë. Do dok mirë me kasirat, po ju duket mirë me kasirat shqiptar që krejt, me mund shqiptarët. Po kjo është që a bëshet që ta ju s'bën me hikë si sene, sa pse jet një që jet nona. Ka shqiptar që ja merr një shpjetin, porën s'mundem ja marr. Ka shqiptar që i tutën, tutza këta që i kanë firmat e këta mundem i tut, por Rasim Avdylin jemi i dekt. Unë e kitë gjatë e komu, por edhe vetën humbë se markari. Mos mundi më tut. Mos mundi më marr kurrë, se unë ja fshi rëpt çdo njënit për juve, që ju menoni më kasirat, mu unë ja fshi rëpt. Ja fshi familjen, ju çdo njënit që ju menoni mu më kasirat. Ju jeni kurva TikTokut. Pse unë si bin qafë kërkuj si ju. Unë e kam veç ato naltë, se kam kërkonin një shpe, kam zotin. Edhe ju jeni klëshar, jeni pena. Ju as me kasirat nuk dini. A pishe, se s'dini as me kasirat ju. E ka me ditë me kasirat si që në burg. Ata që i kasirat, ata bos, atje tjetër kon. Pej burgu më shumë më bo bos. Me ngjitë fjallë, me bo marrina. Marrëm kishar, pasha rëpt. Marre, marre, marre që ti shti vetëm e sem të bojnë me shit bëthën për i luan. Kush pidhen e nësë është ta kuj ja kari për to. Ja shi, në unë veç me bo me nëzonë live tema të bërkurve. Jo më nënë kishe peqe si shqiptar që këta po bojnë kështë, jo po, kush pidhen e nësë jeni jo? Kush kari jeni jo? Kush kuj ja kari për juve? Se pja shihni unë me miliona me qa keni marrë kari mu për juve. Jini besprema shqiptar jini. Jini kurva shqiptar juve. Kuku për Kosovë që ju ka juve. Ju jeni që e keni pru Kosovën, e keni pru shqiptar që të vite. Ju, ju veç edhe ditë si ju, vllon me vllo keni me shti mu vra. Se që si mutash jeni, si pederësh, si pevezash jeni. Jeni kurva. Kishe për një mujnë na, s'leni sen pa bo bre robt ja qifsha kishe për një më nëjë pidhin nësë. Ta qifsha familjen, pidhit nësë ta qifsha. Kurvat më të mëdhenj që jeni ju jeni. Marria më e madhe TikTokun për që jeni ju e keni prisha keni qinë unë. Me marria ju të shti fitila, të bo marrina, të bo filma. Film për mi film. Tash janë njësë TikTokun s'pju ecë mirë të kështu një kaserat në shqiptarët. Në hënë një qifra, pjellë. Hm. Pjellë të nësët. Edhe pa sharap gjysë milioni orë e kam. Do fshit me ditë. Të që kemi që po më hongër pare këtu që 5 vite të nejtë këtu që të mota që. Dy banesa, shpin tre kate kam e dini edhe vetë, po më, vallahi. Një ojë nuk më një merë për mje. Për shkak se një mangu për një 35 vite, nuk e më si këta këtë short mami papi, o bëdollë, një më rritë me copat bukës, e mu mytë unë vret, po porën tem s'më një merë. Pasha zoti, ja. Pasha zoti, këtë hajde. Hajde varm, njërën kom që kyma, vram, bo që dush, po një cent s'më një merë. Am rret, edhe si mërtë, e mërtë karin. Ja fshiva në unë pella, pet fitus jam unë. Ditën e mirë. Shkoj i luj kock ja shirëp, kock i luj ja, shkoj mas femnave ja fali dikuj, a kush di që bëj, po juve që menoni mu më kaserot se merrni, dinarin tem do të më kom fort për nonën me marrë. Pasha zoti po. Të falënderoj për këtë kapuç, edhe po për zojë, ashtu se mirë është. Kjo është e vërteta që mu më kaserot nuk mundi. As kur një jetë s'keni mujtë mu me kaserot. Rasim Avdyli, nuk kaserot Rasim Avdyli. Unë jam Mitrovicali. Jo kom një mund të tonë, jo kom dhonë buk me hongër mas tonë. Me edhe mas më romti, unë keni shfryzu të tonë, mas më romti më më kaserot. S'më më kaserot më rretë. Qa dëni më më bo tash? Qa më pret Fatmir? Fatmir, a do më thonë of trogër më vro dikush? Baci Fatmir, të lutëm, a dën, a ose këta o pak Fatmir, që që më bo? Këta o pak Fatmir. A do më thonë of trogër më vra dikush Fatmir, hajde vramni tash. Bënë ju bondat, ju hojnat, ju laperat, ju drugagjit, ju pederat e TikTokët edhe hajde vramni tash. Vramni bobën, hajde vramni babushin. Pedera, këllëshor, pilla, kurva. Ju gjynah me ju thonë kurva juve, se pe ju fëndej femnat që e kam punë në vlla. E kam femë, e kam s'munën me nejtë, e kam punë thët. Është ka thmi, po e ka emnin që ashtu, shkon për në frajri, se s'munën me nejtë. Ju as ashtu nuk jeni. Bespremba, shtinsa, tradhtor, për një luan, për një macë, miau, e shet bëthën, ja kthen bëthën të këcem të qinë njerëzit. Po mu ju, se ma kari kush është sem të boj. As kush është taj, as kush se ma kari mu ish burgon. Që ta njerëzit një lule që ma gjynë kam blef për mu. Po jo këta pillat e nasi më nuk jem dikur. Kush jeti me të qifsha rëm pill. Ma kari më për juve. Jeni pedera TikTokut. Nashta miliardat i ka, po së njeri. A bishe milionat i gjyti s'mund me koma njëfshëm se baba. O baba, këtë të në veri për shku, këtë Kosova ka shku, këtë Shqipëria ka shku për, për babën. Kush kari është taj? Kush kari jeni jo? Jeni këllëshar të rrugëve, sa ka qarë jeni, pedera jeni, këllëshar jeni, kurva për mi kurva, këtë ju jeni një bond. Po unë ju i qinë gojë, çdo njëri për juve, edhe kari për juve nuk manë, hiq. Hajde vramni kur tani. Kari nuk manin, që të banoj, që të kume rri, hajde vram. Kari nuk manë. Po më mëtut të mund është javë qifë sharat. As një për juve nuk mundi më mëtut. Hiq. Se jeni pjella TikTokët jeni. Këllëshar për mi këllëshar jeni. Shfryzus. Se vje marrë, shet një bëthën për, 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 një, për, për një lule shet bëthën një qifë shanë më. S'ta ka e pa Allahi. Më nëvë sot dush s'munësh me bo, kërqiq. Kjo baba. Kjo mreti juve. Kjo mreti juve që ju ka dhonë famë çdo njoni që të për juve. E për ata mos ma të qëni mu përpjetë, se unë ju, ju e qi çdo njëni për juve ata që menoni mu më muq. Unë jam qi robt ata që menoni mu më muq. S'm ha kari për juve hiq. Një shpirt keni me marrë pidhat e nënës. Psht, mos t'jam një zonin, lapera, rrugaça, burgaxhit, flliqt, që shitni femna, shitni drogë, ça s'bëni. Motra shqiptare që në, në, në përpufa me shku me punue. Klloshar të karit.